Ndoshta do të duket sikur kemi bërë ndonjë marrëveshje, po edhe në funksion të asaj që sapo tha kolegu, bazuar në nenin 31, pika 2, dhe nenin 49 të Rregullores, do të kërkoja shtyrjen për një javë të shqyrtimit të katër projektligjeve në rendin e ditës. Projektligji i parë që kërkojmë shtyrjen, dhe shtyrjen, në fakt, që të jem korrekt, nuk po e kërkoj për propozimin e kolegut, por në një farë mënyre kanë të njëjtin qëllim, ka të bëjë me faktin që janë projektligje të cilat duhen rakorduar fjalë për fjalë me Komisionin Europian. Prandaj i propozoj seancës, sipas parashikimeve të Rregullores, që projektligji “Për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 8874, datë 29.3.2002, “Për kontrollin e lëndëve që përdoren për fabrikimin e paligjshëm të lëndëve narkotike”, projektligji “Për disa ndryshime në ligjin nr. 7975, datë 26.7.1995, “Për barnat narkotike dhe lëndët psikotrope”, të ndryshuar”, projektligji “Për parandalimin e konfliktit të interesave në ushtrimin e funksioneve publike”, projektligji “Për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 10 221, datë 4.2.2010, “Për mbrojtjen nga diskriminimi”, të shtyhen për javën pasardhëse, siç e kemi të paracaktuar edhe në kalendarin e punimeve të Kuvendit. Kështu që e lehtësojmë disi edhe kalendarin ose agjendën e ditës së sotme dhe besoj që edhe kolegët e opozitës janë dakord, meqenëse kishte një propozim për të reduktuar numrin e çështjeve që shqyrtojmë. Ndërkohë, për dy çështje që nuk kanë diskutim, por që nevojiten për punën e përditshme të komisioneve, do të kemi sjellë dy kërkesa për të përfshirë një projektvendim “Për një shtesë në vendimin e Kuvendit “Për caktimin e përbërjes së komisioneve të përhershme”” dhe një tjetër për përcaktimin e anëtarëve zëvendësues në përbërjen e komisioneve të përhershme. Do të kërkoja, zoti Kryetar i Kuvendit, në zbatim të normës së Rregullores, ta hidhni në votim këtë kërkesë. Faleminderit! E kam administruar kërkesën tuaj me shkrim dhe do ta procedojmë te pika përkatëse e njoftimeve. Ndërkohë, e ka kërkuar fjalën për procedurë edhe zoti Erald.